I heshtur larg medjave, doktor Luan Dragusha është rikthyer në punë, ku këtë të hënë ju dedikua 4 pacientëve të tij që e kanë pritur prej një jave. Ai thotë se ende ndjeti traumatizuar nga ngjarja që kaloi, ndërsa falenderon drejtësinë që dha vendimin e saj. Mjeku Dragusha inkurajoi pacientët se do të jetë në kryet e detyrës për gjatë ditëve vijuese. Asnjë nuk di të thotë nëse ka patur ndërhyrje hemodinamike të shtyra, raste të komplikuara apo largime drejt Tiranës. Për të marrë një përgjigje për të gjitha këto, ne ju drejtuam Spitalit Rojnal të Shkodrës dhe titullares së saj, Teuta Rjolli. Pas më shumë se 1 orë e 30 minuta pritje, drejtoria pranoi që mediat të hynë në ambientet e repartit të kardiologjisë, por këta të fundit thonë se kanë marrë urdhër të prerë nga drejtoria për të mos lejuar kamera. Ngjarjet e fundit, siç duket, kanë sjellë nervozizëm edhe në radhat e titullarëve dhe vartësve të saj, të cilët me arrogancë harrojnë të drejtën për të informuar.